Qmimet e naftës u rritën me 1% të hënën pasi për qëmërit që OPEC do të shkurton të prodhimin nëse do të ishte e nevojshme për të mbështetur qmimet, shushuruar me konfliktin në Ljubi, rritjen e kërkesës e qmimet e gazit naturo në Europë, ndimua në kompesimin e një perspektive për të kurje në ekonomisë së shëbëas. Kontratat e naftës së pa përpunuar të teksat si të përëndimor, u rritën me 25 cent në 93.51 dolar për fuqi, dërsa nafta brent u rrit me 6 cent në 101.15 dolar për fuqi, duke zjatur fitimin e javës së kaluar prej 4.4%. Qmimet e naftës por rritën me shpresat për një të kurjet të prodhimit nga OPEC dhe aleatet e ti për të rivendosur e e tregut në përgjigje të rinjallis të marveshes bërthamore të Iranit. Eksportet e fortat të naftës në Shëbëa dhe një të rejqe më e madhe se sa prit e inventarit të naftës në dy avët e fundit, ka letësuar gjithashtu disa shqetsime për kërkesën mes frikës në nga delsimit ekonomik. Si pas analistove të tregjeve, ndërsa një dolari fort fernon të shmimet e malrave, që ë Përshkrimet Arabi Saudite dhe antarve të tjerë të organizatës së vëndeve eksportuese të naftës dhe aleatve, së bashku të quatë Europek Plus, sa ta mund të ullim prodhimi në mënyrë që të balancojnë tregun. Emiratet e bashkuar Arabe janë në linjë me mendimin Saudit për politikën e prodhimit, i tha një burim Reuters. Javën e kaluar Europek do të konsideron të ullin e prodhimit për të kompensuar zhoritin nga Irani, nëse sankcionet e naftës, kur të Irani të pranorin gjallin e një marveshje bërthamore për plaset e armatosura mes grupeve rivale në kryeqytetin e Libis që vran 32 persona në fundjavë, nxitën shqetësimin se vendi mund të futet në një konflikt të plotë, duke çuar në ndërprerje të furnizimit me naftë të papërpunuar nga vendi OPEC.